për gru apo mërzitësh më rëzimal. Qëshish me konë pa gru. O pasha zotën më rëdull se kisa ditë kimetin sa ke gjallë. Qësh kanë thonë e keqe u konë për keqe më kalonë. Ka morë mali me dollë me në firë nana, hajtë e gjallë e më hojnë a bukë. Ka morë mali një janë i zonë. Motrën e kinë rëndë martesë. Qërë me dikon të brezë e majlë, e mërën anë një për veti, e epja motrën, bënë në rëmë. Si të është buka gati, unë e vijë vetë thiri. Po, be halë, po, ketë nanat e shokve po dalin për thiri. Pse veç mu më lazoti pa nanë? Motrën e zë majlit, me marë ti për djarë. E qikën, me adhonë zë majlit për nusë. Më falë që për ndërhy. Po, sa vjeti pas ka kjo gjima? Na e kemë motrën e re, e këtë fjallë që pifalë një jo, nuk jam farë të heshme. Apo më ka dhënë të shu që janë, a i kishe bo këtë punë të edhe për veti? Një këmishë që nuk kam qefë me vesh vetë, nuk i kësha dhënë kur kujna me veshë. Më ngu mu nuk shka në atë venë. Nëse nëllë në mës me shkuene, asa ta nuk në jepi nusën. I delë hi a zëjtë vlatë. A u lodhë o njëre? O, Alloj, aspata jo bre fesnike. Po shko mere një brige një legene bim ati loj kom që tu. Aso që shështa e që ke joni. Hajrë borë në zotë nuk e di veç sot kurs më ka hik për i mendjes. Edhe mundo për i tina. E lodhë atë vlo pa nusë. Qysh mja bo. O, le mjera.